تكون بصفة مار كاثوليك مسلمان فين ما شو مسلمان فين كيش هذا Kisha Shenandoht është një kuvend dhe kishë katolike e dedikuar Shën Antonit të Padovës, e ndërtuar dhe e shuguruar për herë të parë me 1557. Ishte shkatruar në vitin 1967, mirë po pas rënjes së komunizmit u rindërtua dhe u kthye në vend pelegrinazhi nga njerëz pa dallim feje. Sipas atë zeftplumit, ky vend thirre i shejt, sepse Zoti këtu i flet shpirtrave dhe zemrave të besimtarve, i dëgjon lutjet e tyre dhe shpesh herë me mënyrë të jashtëzakonshme i plotson dëshirat e tyre. A ikim? Se ju kom mërdhia dhe juve. A jo, shka. Faleminderit shumë. Parere. Hajde. Po, ala se ftoht. Pak unë paska marrë malli për kësi fryme, zdia po njëna. Për që si t'jekne. Kemë dy lojme, një atë mirë, një atë keqë. I mire, konakon e kemë gjej gja ditës. I keqë, s'po na bën lidhja me thirë në telefon. Kështu që, na gja ditës nuk mojtë me shku në patok, me vizitu qatë vend, kështu që me ndumë, me shku qëtash, me këshyra po muna me gjejtë